jemi rikthyer përsëri së bashku, dashur miq. Tani më e keni kuptuar, e kemi lakuar, e kemi thënë, e thamë edhe rithamë, të tëftuarit tanë ureatuan, sepse deri tani ishim pak më kështu si të shlirët, tani sikur u drejtuam pak, do të flasim për futbollin, kështu që mund të rini më të qetë, më sportiv. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kemi kënaqësi të kemi në studio Ervin Baku, gazetar dhe Hans Tafaj, trajner. Kënaqësi ju kemi në fakt në programin tonë në Mish. Ndaj, gazetar Radio Tirana. Gazetari Radio Tirana. Gjithmonë e kemi thënë, gjithmonë e kemi. Sot nuk e thamë kështu. Pas sepse është thënë ai shumë herë sa të gjithë e dinë që e gazetar. Do ta kemi disa herë sot përgjatë këtij takimi tonë, sepse do të flasim në fakt për kombëtarin shqiptarin që duket se kishte një ndeshje të rëndësishme përpara mbrëmjen e dieshme, ndeshja me Polonin, ku duket se nuk ka arritur dot të marrë fitoren dhe as barazimin, sepse ishte Polonia ajo që shënoi një gol që solli trazira të mëdha në stadium, që solli edhe pauzën e ndeshjes derisa u vendos nga gjyqtarët përkatës nëse duhet apo jo ndeshja të vazhdonte. Ndeshja vazhdoi, por gjithsesi kombëtarja shqiptare nuk arriti dot që ta kthej këtë rezultat. Ishte një ndeshje që e prisnim me shumë dëshirë dhe me shumë dashuri. Stadiumi ishte plot, ishte mbushur në kapacitetin e vet maksimal. Me njerëz të vaksinuar. Me njerëz të vaksinuar, po pa edukuar disa. Nuk e dim. Ishte pa edukuar disa duke qenë se sollën edhe trazira. Ishte një finale. Ishte një finale dhe domethënë të arrish deri në stadin, të zhvillosh një finale për vendin e dytë që të çon në play-off, unë mendoj që është një arritje e mirë për Shqipërinë. Ne kemi, si thua, kemi parakaluar, kemi marrë 6 pikë Hungarisë që ishte një vazo si për nesh në short. Kështu që mendoj që ishte një finale që e fituan polakët, të cilët në letër dhe në realitet janë më të fortë. Unë dhe Shqipëria sot është rritur shumë. A ishin më të fortë edhe mbrëmjen e dieshme? Po, fituesi nuk gjykohet, patjetër që ishin më të fortë. Ne na peshuan shumë tre mungesa të mëdha. Tre mungesa të mëdha duke filluar nga Gjimshiti që u dëmtua në Hungari, por dhe pardje doli Cikalleshi i infektuar me Covid dhe dje doli Gjasula. Gjasula që në rolin e Gjasulës si shkatrus ne nuk kemi alternativë, plus tje dhe Cikalleshi. Pra, tre mungesa ishte sikur Polonis ti mungon të Lewandowski, lojtar të rëndësishëm. Pra, lojtar shumë të rëndësishëm. Pra, unë mendoj që Shqipëria në një këndvështrim total të përgjithshëm, ka bërë një paraqitje shumë të mirë. Mund të ishte edhe më mirë, mund kemi gabim, por këto e dallojnë ekipin, një ekip të madh nga një ekip jo shumë i madh. Kështu që dje ndërkohë po shikoj golin, domethënë në një ambient kaq mrekullueshëm, në një impiant fantastik si ky. Njolloset nga veprimet e 30, 40 apo 50 idiotëve. Idiot. Totalisht idiot. As 50 nuk ishin, mund të ishin 10, se 50 është shumë. Padi. Ishte një grup i mirë. Ishin breshish ishesh, do në kërgjë. Merë. Po kur digjoj që na provokuan, për qa provokuan? Të bëri gol, po, në provokoj. Po ju, po pse ata në portën tonë, gjithë në ta bëjnë golin. Shumë e bukur kjo. Para se të kalim nga kjo ngjarje, se do të merrim edhe me atë. Hans, si të duk ndeshja e dieshme? Ndeshja e dieshme është arritje shumë e madhe për ne që ne futemi në fushë si të barabartë me një ekip si Polonia. Kjo tregon rritjen tonë pa dyshim që është një rritje shumë e madhe gjatë gjithë kësaj kohet kombëtarës tonë. Do me thënë kjo është arritja maksimale që kemi arritë edhe 15 pikë në grup. Është pikë rekord për ne. Mendoj që... A e kishim ne mundësin të akthenim historinë? Praktikisht. Pa tjetër që kishim historinë, shanset tona ishin, mundësit tona për çënu gol ishin. Pavarësisht se është ai moment i gjakftotësisë që ne nuk e kemi në fazën finale. Në momentin e fundit e finalizimit para portës. Aty duhet një lloj qetësie që normal lojtarët e mëdhej fitohet gradualisht me eksperiencë dhe lojtarët e mëdhej e kanë. Ky është ai moment i fundit që ndoshta ne vemi dhe pak në tension që nuk e kemi akoma si jo si eksperiencë, po diçka që na mungon. Shko, duhet të ndodhesh disa herë në disa finale, në disa momente të rëndësishme që të fillosh krijosh antitrupa apo jo? Pikërisht. Duhet të jetë domethënë një situatë e kaluar me eksperiencë përsëritur që cilët ishin lojtarët që kanë shkëlqyer mbrëmjen e dieshme? Dhe ata që nuk kanë shkëlqyer. Siç duket me Polonin nuk na ecën kur kemi këto finalet.
ju nuk ishit lindur akoma, ju të dy, të tre. Qa viti bëhet fjallë? Le të themi të gjithë këtu. Qa viti bëhet fjallë? Nuk i shikoj, po unë e kam parë ndeshje në stadion, do thoni, sa e vjetër që jo, për qëfar viti bëhet fjallë? Bëhet fjallë për vitin 1985. Arioni kishte lindur. Ti kishte lindur, okej. Vitin 1985, ne në vitin 1984 për eliminatorët e kampionatit botror ishim grup me Poloninë, me Greqinë dhe me Belgjikën. Barazuam 2-2 në Poloni, mundëm Belgjikën këtu 2-0. Dhe pastaj, domethënë ne për një herë se jemi euforik. Euforia. U projektuam për botror. Realisht kanë qenë shanset shumë më të mëdha, patjetër se natkoh nuk shumë më të mëdha për të shkuar në botror. Patëm një ndeshje me Greqinë këtu që u shty sepse vdiq natkoh vdiq që ishte diktatori Enver Hoxha dhe Polonia ishte një finale me Poloninë. Ata kanë një lojtar shumë të madh Bonjek, që ishte edhe presidenti Federatës Shqiptare, presidenti i Federatës Polake të futbollit. Luajti finalen e vitit 1985 Kupës Kampionëve, sepse ishte me Juventusin. Luajti finalen Juventus-Liverpool. Është ajo tragjedia e Heyselit, ku u shëmb, ku vdiqën 39 italianë. Ai mori charter, nesmen erdhi dhe na bëri një gol fantastik në Tiranë. Dhe shkoi me 1-0. 1-0 shkoi Polonia në botror. Historia përsëritet. Historia përsëritet. Pra, domethënë siç këto dhe për t'i ardhur pyetjes, dje shkëlqeu vetëm kumbulla. Kumbulla i cili neutralizoi Lewandowskin totalisht. Neutralizoi Lewandowskin dhe golin vjen keq kur golin e shënon një lojtar rezervi i PAOK-ut të Selanikut. Ky që shënoi golin është rezervë e PAOK-ut të Selanikut në Greqi. Por ama u gjen në momentin e dorë. Është heroi polonist. Dhe aty pati pak gabim hysaj, kurse portieri ishte zgjendur aty. Nuk ishte portier ta kapte atë. Si u komentua performanca e hysaj dje? Nuk ka qenë një performancë e keqe. Në momente vinte pak si i fjetur, ë? Momente dhe momenti golit goli ishte ke ka qenë vendosje gabim te krau hysajt. Po. Ka qenë vendosje gabim, por që në ato minuta ndoshta edhe lodhja bë punën e vet. Nuk e di. Sipas te Hans, kush ishin lojtarët që dhan performancën më të mirë? Edhe për mu, Kumbulla ka qenë nga lojtarët më të mirë, gjatë gjithë kohës. Ama tifozët brohorisnin, broja, ndoshta që nga ndeshja e fundit. Edhe broja i dha diçka pozitive kombëtarës për minutat që luajti. Do me thënë, 2-3 triblime. Mire, edhe sulmusi djath, ansori djath të Joni, ansori djath ishte... Po më kujtohet dhe mua, tani, ansori djath. Bukur Roshi që luajti me energji. Roshi. Roshi, dhe i luajti jashtëzakonisht shumë mirë, ama. Vetëm kishte energji, kishte dy luftime, kishte potencë në fushë, u duksi me disa krosa. Për herë të parë luajti në pozicionin e tij natyral, se ku nuk e kam provuar të shkretin, e kam provuar dhe mbrojtës të majtë. Vërtet. Po. E kam thënë edhe në misionin e kaluar për punën e Roshit që më shumë është duke e futur nga krau i majtë sesa në kraun e vet natyral. Po, e drejtë. Dhe normal gjithmonë kur e ka futur në kraun e vet natyral ka qenë më mirë sesa. Atëherë nëse ka shkëlqyer një mbrojtës, do të thotë që ata kanë sulmuar më shumë. Ishin më konkret në atë që kërkonin. Ne ndoshta kishim pak më me vështirësi në fazën sulmuese. S'kishim lojtar me pesha, Manu, në si sulm. Kishim dy lojtar të shpejt, kishim dy lojtar në shta teknik. Ndoshta edhe fati nuk ishte me në këtë neshe. Po fati u shqet, Hans, më falë, ësë nësë jam ekspert si ti, po fati u shqet. Jo, jam dakord në te, po fati që 2-3 lojtar nuk i kishim. Dollim pozitiv me Covid dhe ishin lojtar decisiv. Kjo pjesa, them, pjesa fatit. Pastaj fati është edhe më të mirin edhe normal. Dëgjoj, një kombëtar duhet të jetë lojtar dhe ka lojtar, po të thash një herë, jo për të justifikuar absolutisht, por këto tre lojtarë ishin lojtar me peshë. Domethënë ishin në që mund të bënin diferencë. Ishte reparti i mbrojtjes, i mesfushës dhe i sulmit, dhe këto tre janë shtylla patjetër, do të thonë, kështu që sidomos Gjimshiti. Gjimshiti tash është problem edhe për Atalantën, e kupton? Kështu që ndërkohë që ndoja të pyesja, si ju duk gjesti i Reimanaj në ato minutat e para ku 2-1 përpara portierit dhe me kokën poshtë nuk shef as majtas as djathas dhe tenton një gjuajtje nga... Si shduket, donë dhe timiton të brojën.
sepse për t'ju përgjigjur Ariolës, sepse thritnin broja, broja, po prej brojës ishin aty, unë stadiumi plot. Shumë drejt, shumë drejt. Sepse broja me broja na dha 6 pikë. Na dha, jo, na dha 6 pikë dy ndeshjet me Hungarin me veprime totalisht individuale, me gola që i nxori ai vet. Edhe dietën toj, ë? Edhe dietën toj. Dhe siç duket Manaj kishte një ego profesionale. Po prandaj luan te Specia. Po ashtu do lundë te Reali. Ose te Barcelona. Ose te Barcelona. Asta nu po luan asta specie. Ce do thot është karakteri? Që ndonjëherë penalizon një... Futbolli është lojë kolektive. Futbolli nuk është... Okej, kur të shpiret në i lojë tek-tek, këto egoistët le të regjistrohen edhe të ashtu. Futbolli është lojë kolektive. Ne e pam Lewandowskin. Me merit plot të kumbullës a ju neutralizua, po a i shkonte në bronte... Ansor, u bëtësop, po, u bëtësop, gjdo top. Nuk ishte ai si çudo, domthonë që un jam starje, kupton e? Jo far. Shumë drejt. Megjithatë, diku ke minuta 79, ndeshja ndërpritet pas golit të realizuar nga Polonia, aty ku tifozët. Ka qenë eksaktësisht minuta 77. 77, ku duket se tifozët u revoltuan nga fakti që në një ndeshje edhe mund të bëhen gola. U revoltuan nga ai fakt? Po minutën 55 ke një korne që u hodhën 5 shishe, nga kush u revoltuan? Nga kornjat? Që do të thot, janë tifoz të përgatitur për të kryuar trazira në stadium? Në fakt, edhe pas kësaj ngjarje minutës 77, kur dalim prapë në fush, rreth 4-5 minuta, kur topit deli jashtë, tek portieri Polonis, ke krau Polonis, i gjynë me tapa shishe, po ta shovës aty ku portieri Polonis ka duar trokit. Jo vetëm tapa, po hodhën dhe leke, çakmake, po arbitri donde ta përfundon dhe pas. Atëre, një pyetje kam unë. Në të gjithë stadiumet e botës, lejohen shishet po pa tap, me stadion. Po duhet... Ose konsumimi ujt dhe i pijeve të tjera janë me gota plastike. Po. Okej. Monedhat, kur kalon të metal detektor, nuk lejohen me stadion, monedhat i fusësh në stadion. Nuk lejohen çakmakët. Me të nuk lejohen disa sende të cilët dihet në botë që mund të hidhen në fush. Dëgjoj, në tatanët mungon vetëm motori San Siro që është hedhur para 10 vitesh. Dëgjoj, edhe Federata Shqiptare e Futbollit në një komunikat kishte njoftuar që do ju sekuestrohen këto. Po i patët. Pra mos hajdeni me këto, po nuk bëjnë asnjëherë kontrollet e ne. Plus që ke ne, duhet shpikur një regull i ri që mos lehon më shishe, se ne nuk pysim. Aje e merë shishe në jeshtë tavën vedhëm që ta gjuj. Sa e po tjetë bosh nuk ka fuqi të shkoj. Normal. Që aje nuk e merë për ta pire, e merë vedhëm për ta gjuajtur. Se në bot nuk lehon shishe. Atëre, identifikohen? Në bot t'japin... Got plastike. A mund t'identifikohen këta tifozë? Më thënë, kemi sistemin e kamerave... Pa tjetër. Që të identifikohen tifozët, të dënohen dhe të bëhen shembul për tifozërit të tjera? Tifozët nuk mund dënohen. Po stadiumi dhe federata... Se mos dënohen tifozët? Po dhe kjo është e palogjikshme. Jo, tifozët duhet të dënohen për atë lloj sjellje. Hans, të dënohen në mënyrë individuale. Sa ta janë tifozë. Si gest, jo... Dëgjo, ne për shumë për atë gjest, ato i bëjnë dëmë Shqipërisë. Bëjnë dëmë Shqipërisë, sepse atë ajo, a i mash dje ka bërë gjirën e botës. Dhe thonë këto akoma njerëz me... Regjiana, ndimon dhe njerë me imazhet që t'i shojmë në plan të madhë... Akoma njerëz primitiv ngelen këto, thonë? Nuk shkon. Dhe nuk shkon në këtë stadium, njerë. Po nuk shkon në kërshme. Më baj mend që ka qenë akoma rast më flagrant. Në fillim fare sa është bo Air Albania, është luajtur Tirana Partizani dhe tifozët nga të dy krahat kanë thyrë stolat e stadiumit. Stadiumi ishte sa ishte inauguruar, pa një vit kishte dhe janë thyrë stolat. Kjo është akoma më flagrante, do më thënë ku shkon. Në Angli me stadion të heqin mundësin për të parë ndeshje live për tërë jetën. A nuk mund të ekzekutohen dhe këto ligje? Vendime? Mendoj që jemi pak... Po nuk i shkojmë në gjërave deri në fund, e kupton, sepse ashtu duhet bërë. Një person që hedh shishën aty, një person që hedh shishën aty, nuk duhet shkeli më në stadium. Absolutisht dakord. E kupton? Totalisht dakord. Është si të shkojmë në teatr bashkë. Ja, e shojmë pak në plan të madhe Regjiana, nxini pak në ekranin, ja ku kemi momentin. Sa turp. Ku kemi momentin, ja, ky është momenti pikërisht kur tifozët, që nuk e di se sa mund t'i quajmë tifozë këta për hir të vërtetë, unë nuk mendoj që janë tifozë të vërtetë të Shqipërisë. Ata janë aty me qëllime të qarta për të nxjerr frustrimet e tyre personale
tek disa lojtarë, cilët në fund fundit bën një lojt mirë, bën një gol të sakt, edhe nuk ishte asnjë nevojë. Domethënë është e turpshme kjo pamje, kjo pamje është e turpshme. Edhe për ne si shqiptar që paraqitemi përpara botës, jo që ata patjetër këta tifozë u gjykuan nga të gjithë edhe në rrjetet sociale dhe nuk u pranuan nga askush si veprim. Megjithatë, vetëm tifozë nuk janë. Nuk janë. Dëgjoj. Ne një njerëz normal duhet ta pranojë që futbolli është një lojë. Ku njëri do fitoj, ose do deri në disa barazim, ose do humbësh. Ishte minuta e 77, kishim akoma dhe shumë minuta të tjera. Po jo minuta 77, po minutën e 55 të një goditje nga këndi, po në të njëjtin krah. Janë hudhur 5 shishe. Për çfarë u hodhën këto? Pastaj, u mbajt një minutë heshtje për Costa Grillon dhe për Ylli Mihalin. Filloi minuta heshtjes, kalon 10 sekonda, Filluan. Nkor UCK. Dhe respektojmë të Është vdekurit. Apo jo? Është vërtet. Pamja ishte e shëmtuar. Ideja është që stadiumi mbledh gjitha llojet e niveleve, mentaliteteve se janë nga Kosova, nga Maqedonia që vinë gjithë. Dhe normal mund të jenë fëmijë 9-18 vjeç. Këto janë gjeste që janë përsëritur edhe. Jo, nuk e bën fëmia 9-18 vjeç atë hedhjen e shisheve. Ato mund ta bëj kushdo, edhe një 12 vjeç, edhe një 13 vjeç. E bën një pa edukuar. Jo. E bën një pa edukuar. Nuk duhet ta, dëgjoj. Ne nuk kemi nevojë për këto tifoz. Domethënë, jo, e kisha kjo, për shembull kur bëjmë këtë krahasimin me teatrin, mund të jesh në teatr, patjetër që në teatr nuk do gjush, është komplet mungesë edukate. Pse s'do gjush? Pse s'do gjush në teatr? Kush të ndryshimi nga një shishë në teatr, nga një shishë në stadion? Në publik me i rafinuar. Aty është një shfaqje sportive, aty është një shfaqje artistike. Dhe me zemër në dorë pristin pikërisht vendimin. Konceptualisht i kuptoj të dyja këndvështrimet, që dhe ty Ervin që i krahason me teatrin, dhe ty që Hans që tenton të tregosh, jo ai që shkon në teatr nuk do të shkojë edhe në stadion. Po s'është thënë që ama që ne në stadion të kemi vetëm këta që shkojnë në teatr, do të ishte mirë që të kishim edhe këta që shkojnë në teatr, duke i treguar se cilën ama. Aty kanë qenë aty dhe kanë dëshmuar. Po ideja është që stadiumi është më i madh, mund të jenë fëmijë të vegjël, mund të jenë nivele jashtëzakonisht shumë të ulëta. Po fëmia i vogël është shoqëruar nga prindit tani, mos e banalizoj këtë fëmijë. Jo vetëm kaq, po ishte e lokalizuar edhe gjithë kjo trazirë, ishte e lokalizuar në një pjesë të tifozëve që u treguan agresiv. Nuk e di sa e vërtetë është. Ose di më, nuk e dëgjoj, edhe ke plisat, nuk dëgjoj. Është ajo që the ti, që unë e kam thënë me kohë, siç e ka bërë bota. Jemi i mathi, prandaj. Jo, siç e ka bërë bota. Jo, jo, faji është i personalizuar. Unë po t'isha në federat, do bëja ç'është e mundur me kamerat, ti identifikoja ato 40, 30, 40, 50, dhe ato nuk shkelin më në stadion, pik, kaq. E në fakt me zemër të ngri, po prisnim që minuta të kaloni dhe të merë një vendim, merët vendimi që ndeshja të vazhdoj dhe duket se kontarja kthehet në fushën e blerët, po pak e demoralizuar. Unë e takova... Ose ndoshta kështë perceptim dhe përjetimi. Dëgjoj, unë e prita dhe takova gjyqtarin, Clément Turpin. Një gjyqtar i rëndësishëm. I fole frëngjisht, i fole? Po. si bashkëdetar, sa dheu imi dytë është Franca. Dhe ai më dhuroi dhe kartonin e ndeshjes, kartonin e verë dhe distintivin e... Dhe i thash ishte hera... E ke grabitur praktikisht. Udo? E ke grabitur praktikisht. Ja kërkova për muzeun tim dhe ma dha. Kartonin që nxori 6 herë, ma dha. Dhe distintivin e ndeshjes. Dhe i thash ishte hera parë që erdhe në Shqipëri, po kush janë përshtypjet e tuaj? Ishte situatë nxehtë. Që dhe ishte i friksuar. Jo i friksuar, ishte situatë nxehtë. E tensionuar, vërtet. Edhe unë dje, kur u kthye kombëtarja, unë të paktën e perceptova që kombëtarja ishte pak më e tërhequr, psikologjikisht kanë përshtypjen, nuk e kanë përjetuar, dhe ata mirë, nuk futeshin brënda në dhoma, por rinin jashtë tek shkallët në pamjet që u transmetuan. Patjetër që po. Sa mund të ketë ndikuar kjo gjë, edhe pse ata luftuan deri në fund. Pra gjesti i shishëve sa mund të ketë ndikuar te kombëtarja. Patjetër që gjesti është shumë i shëmtuar dhe për gjithë lojtarët tonë që janë mësuar në Europë dhe me nivel, po themi në nivel të lartë të futbollit, kjo është shumë e shëmtuar si ngjarje dhe ato normal që nuk e presin. Pavarësisht se gjakmëzetësia e tifozave apo momenti ishte i atill. Si do duk loja pas këtyre minutave? Pra kur u rikthyen në fush? Nuk është se... Patëm një rast me Lenjanin. Jo, edhe me Lenjanin. Po që nuk pasoi sakt për Manajn. Për Manajn, po.
Patëm dy raste, ishte ajo donin të riktheheshin. Mendoja edhe unë personalisht mendoja që mund të arrinim të shënonim një gol, duke qenë se në të gjitha ndeshjet e eliminatoreve tani kemi shënuar shumë nga minuta e 80 deri minuta në 10. Por që nuk rezultoi ashtu. Babai më është një ndjekës si vjetër i sportit, ka parë dhe ndeshjet që i ke parë dhe ti, dhe një nga komentet që më bëri dje ndërkohë që përshihnim ndeshjen, më thot edhe më hapi sytë dhe më thot që ecin me një hap më shumë po t'i shohësh në fush. Do me thënë duke e si kur quna tanë vërtet po mundoheshin për të kapur një hap që kundërshtarët tanë e kishin, si dhe mund t'y, në gen, në natyrë. Kjo vjen për shkak se ne genetikisht nuk jemi si ata, apo shkon për faktin se ne nuk bëjmë të njëjtën përgatitje. Se duke i realist, sikur në disa momente ata ishin aq të çlirët në fush, sikur mund të na kalonin kur të donin. Po dëgjoj, ato luajnë me klube më të mëdha, domthonë, që është diferenca, e kupton? Pse më këtatanët nuk është se luajnë me klube të vogla? Dakor, pra dakor. Ani ke Lazion, ke Perugjën, ke ish Barcelona, ke, kujtun, Atletico Madrid, ke si Barcelona, kush luaj për Barcelona? Reymana i ka pas luajtur me Barcelonën, se nuk është stërvitur mirë 2 vjet atje. Bëri 2 ndeshje miqësore me Barcelonën. Jo, është stërvitur 2 vjet ama me ta. Dakor, pra dakor, po mirë për kursot. Te kombëtarja shqiptare. Jo, jo, kush? Perugia. Ku e ka quar? Ju me ke Specia. Ke Specia. Dhe nuk luan ke Specia. Sa vjeç është Reymane? 21. Po mirë, pra ajo po të kishte. Po dhe ata kishin çuna të rinj nga 20 e ca vjeç, nuk është. Dakor, pra dakor, po dëgjoj. Ne duhet ta pranojmë që këto jemi, do ne po rritemi. Dëgjoj, është merit shumë e madhe që ti të lesh mbrapa Hungarinë. Hungaria ishte një vazo më lart. E kupton? Pra ne po ngjisim një shkallë. Nuk po rrim në vend. Po ngjisim një shkallë. Vendi tret. Ne ti nuk e ke arritur kur vendin e tretë kur ke marr pjesë në një grup me 6 skuadra. Kështu duhet pozitivuar gjithmonë, nuk e pse. Patjetër, po duke qenë se ne jemi kërkues si tifoz dhe si popull, ne kemi ambicia të mëdha, kur ne shohim që potencialisht ne mund ta bëjmë një gjë dhe nuk e bëjmë për mangësitë tona personale dhe jo për mangësitë kolektive. Po ajo vjen dhe me histori, me traditë. Ti përballë kishe Poloninë, ti s'e shkuar asnjëherë në botror, Polonia ka bërë çudira në botrorët në gjithë historinë e botrorëve. E kupton? Kështu që duhet parë dhe unë mendoj që tani Shqipëria është rritur shumë, është rritur shumë. Çfarë mund të aspiroj Shqipëria në këtë qarë? Shqipëria mund të aspiroj Europianin, ku ka dhe më shumë skuadra, sepse këtu edhe po të dinim vend dytë, që edhe tani matematikisht është e mundur, po jam pak... San Marino të rajë Polonin? Jo. Kush me ka San Marino? Polonia shkon në Andorra. A, Polonia shkon në Andorra. Ne, unë përshumë di se kam kuptuar kura të barazimin Angli-Hungari 1-1 në Londër. Mirë, ka futbolli surpriza. Me atë Hungari që pasur... Jo, duke i si biskot, pra ndaj. Jo, me atë... Jo, biskot për qëfar? Jo, jo, se aty pati dhunë. A, vërtet? 1.000 Hungarez i morën para stuartat Anglez. Ndru. Se pash, nuk e kam informacion. Qetësojmë ne, që kemi të vetëmi do me dhe. Jo, pa, ato jo në fush, ato... Në tregun. Do me thënë, unë 1-1 Angli-Hungari në Londër, me ato Hungari që pashun me ne... Cila do t'ishte mundësia e Shqipërisë nëse po flasim hipotetikisht tani, diçka të ndodhë? Hipotetikisht, po tashi, kemi Polonin 2 pik para nesh. Ne shkojmë në Angli, Polonia shkojmë në Andorra. Pasta javën e fundit, ndeshjen e fundit, ne presim Andorën, Polonia pret Hungarinë. Pra, ne... Cila duhet ishe rezultatet që ne të dini? Fitojmë në Angli. Jo, fitojmë në Angli dhe të shpresojmë në një hap falç të... Polonisë me Hungarinë në deshin e fundit. Fitojmë ne në Angli dhe të humbi Polonia brënda me Hungarinë. Në Andorra. Duket një skenar krejtësisht i pamundur, me gjitha të... Sepse matematikisht, po them, matematikisht ne jemi në gardhe për vendin e parë. Se Anglia është vetëm 5 pik larg nesh. Ne po mundëm Anglin shkojmë 2 pik, po rrafë Anglin. Jo, matematikisht është e mundur. Dgjoj, po ne kemi konsoliduar vendin e tretë, kështu që për mua është një ngjitje, pra ti nuk je në vend, nuk e shkuar mbrapa, ke shkuar përpara. Megjithatë tani duket sikur për botrorin na ushua shpresa, tani po shohim drejt Europianit, sepse ka më shumë. Dgjoj, tani do shkojnë 13 skuadra, 10 vendet e para dhe nga ato 10 të dyta që bashkohen dhe 2 të Nation League shkojnë 3. 13 skuadra shkojnë në Europa në botror. Kurse në Europian shkojnë më tepër, shkojnë 24 skuadra. Pra mundësit janë më të mëdha dhe ne me këtë ekip që kemi, me këtë mentalitet që kemi krijuar, me këtë frymë, me tjerë me shumë mundësi do shijojmë emocionet e
Mendoj që po. Një fitore në Europian. Edhe në Gjermani, edhe në Gjermani për shkak do bëhet. Në Gjermani do bëhet Europiani. Ju për shkak mund bëni disa emisione në Gjermani, ju për shkak mund ta zhvendosni. I kemi menduar, i kemi menduar. Ne kemi plan. Për shkak mund ta zhvendosni disa ditë në mëngjes, sa do. Ditë e zbulon, na zbulon, na zbulon këto gjithë projektet që kemi. Sekretet. Shumë faleminderit që ishe me ne. Shumë faleminderit profesor. Jo, gazetar i Radio Tiranë. Bravo. Faleminderit dhe për ne po ashtu. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Miq dashur, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak me Vox Popet.